Shqipëria është më shumë me Europë se sa shumë shtete që kanë themeluar atë. Kjo ka qenë deklarata e zëvëndës kërë ministrit italian Luigi Di Maio, i cili përshëndeti vendimin e Shqipëris për pranimin e 20 klandestinve nga Eritrea të blokuar në Itali. Dopo 4 gjo, në siamo rëshiti a do të la solidarieta e la vicinanza di paesi kome l'Albania ke avviato il procesu për entrare nell'Union Europea. Ma per me e molto più Europa di tante nazioni ke l'hanno fondata l'Union e ha dato uno schiaffo morale politico a tutti questi perbenisti europei che dicono che bisogna aiutare i migranti, bisogna aiutare l'Italia e poi alla fine ci hanno sbattuto la porta in faccia. A një emerita dhe Irlandës për ndihmën në marrjen e disa prej emigrantëve në anijen e bllokuar nga roja bregdetare italiane, si dhe Kishës që siç shprehet, na ka ndihmuar në, në këtë situatë. Edhe kryeministri italian Giuseppe Conte fa lëndësh në Çiprin përmes një postimi të gjatë në Facebook. Ndërsa prokuroria e Grigjendos ka ngritur akuza penale për ministrin e brendshëm Matteo Salvini për urdrin edhe në e dhënë për ndalimin e ankorimit në portet italiane të anijeve me refugjat. Bi Salvini dhe kreun e kabinetit të ti rëndojnë akuzat e pengmarjes, shpërdorimit e tyros dhe arestimit palishëm. Mësohet se prokurori Luigi Patronaggio ka shkuar në Rom për të marrë në pyëti dy zhurtarët e ministrisë së brëndshme. Ata kanë dëshmuar për më shumë se tre orë. Pas lajmit ka reaguar edhe vetë Salvini. A thoset gjithë që ndot në vëndin e ti është një turp dhe kërkon reformimin e drecisë.